Një impuls i shtuar për ekonominë e vendit, ky qëndrim i ministres së financave Delina Ibrahimaj e pyetur këtë të martë një konferencë për mediat lidhur me projektin për legalizimin e kanabis mjekësor të miratuar nga qeveria, e dëguar në kuvent për diskutim e votim. Përsa i përket ligjit të kanabisit, unë si ministre e financave dhe ekonomisë gjykoj që ai ligj është një ligj që sjell një impuls të shtuar në ekonominë e vendit dhe nuk ka asnjë arsye pse të ketë debate mbi miratimin e këtij ligji apo debate të tjera rreth miratimit të këtij ligji. Është një ligj i cili është në funksion dhe në fuqi dhe në përvende të tjera të rajonit dhe të botës. Është një sektor i ekonomisë i cili nuk ka pse mos të zhvillohet. Këshilli i ministrave miratoi projektin për legalizimin e kanabisit për përdorim mjekësor. Ky projekt ligj detyron edhe ngritjen e Agjencisë Kombëtare për Kontrollin e Kanabisit, e cila do të jetë në varësi të Ministrisë së Shëndetësisë. Ndërkohë, opozita ka bërë thirrje për të votuar kundër këtij projekti ligji, duke akuzuar Ramën se po shpërbën ata që e ndihmuan të fitojë zgjedhjet vendore të 14 maj 2023. Kryeministri Edi Rama ka përcjellë punërinë asaj presidentin e SHBA-ve Bill Clinton, duke përmbyllur kështu dhe vizitën e tij të parë në Shqipëri. Rama ndau në rrjetin e tij social Facebook dhe një foto ku shihen duke u përqafuar miqësisht, ndërsa lart ka cituar dhe frazën e bukur të Clintonit: "Ishte gjithaj jashtëzakonshme, nuk do doja të ikje sot dhe po iki duke menduar se emri tjetër New Yorkut është West Albania", shkruan Rama për brief fotos. Gjithashtu mësohet se gjatë kësaj të martë Clinton ka zhvilluar një takim dhe në ambasadën amerikane. Shqiptarët i dhuruan një pritje të ngrohtë ish-presidentit Bill Clinton në një ceremoni publike që shënonte vizitën e tij të parë në vend. Kryeministri Rama nderoi presidentin Clinton me ylljen e madh të mirënjohjes publike për kontributin e tij për paqen në rajon dhe presidenti Clinton shprehu admirimin e tij për përparimin historik të Shqipërisë nga diktatura në demokraci. Fondi ndërtesave në gjithë vendin ka pasur rritje vitet të fundit, ndonse që nga viti 2021 nuk ka të dhëna mbi numrin e saktë të ndërtesave në rang kombëtar. Të dhëna mbi lejet e ndërtimit dhe lulëzimi ndërtimeve informale në zonat rurale tregojnë se stoku i tyre është rritur ndjeshëm. Logjikisht kjo duhet të rriste tatimin që vjet pushteti lokal ndaj ndërtesave, por e kundërta ka ndodhur në vitin 2022, kur vërehet se të ardhurat në këtë zë kanë pasur rënje. Sipas raportit mbi buxhetin e pushtetit lokal i hartuar nga Koplan, në vitin 2022 të ardhurat nga taksat mbi ndërtesat regjistruan një nivel prej rreth 4.5 miliard lekë, në rënjen e lehtë me rreth 2% në termat vjetore. Rreth 50% të ardhurave totale nga taksat e ndërtesës umblodhën në Bashkinë Tiranë, duke ndjekur nga të ardhurat totale nga taksa e ndërtesës umblodhën në Bashkinë Tiranë, ndjekur nga Bashkia Durrës, Shkodër dhe Vlorë. Sipas bashkive, të ardhurat nga taksa e ndërtesave shënuan rritje në 30-61 bashki në vend, dhe veçanërisht nga Bashkiti Marë, Shkodër, Prenjes, Maliç, Divjak, Përmet, Bulqis, Kamos, Kolonj, Pustes, Kavaj dhe të tjera. Në të kundër, të ardhurat nga taksat e ndërtesës regjistruan rënje në 31 nga 61 bashki, si Bashkitë Mallakastër, Midit, Selenis, Memalijaj, Kolcyr dhe Durrës. Sipas dhërave përbërës, performanca në të ardhurat nga taksa mbi pasuritë e paluajtshme udhëhiqen nga zhvillimet në të ardhurat nga taksa mbi ndërtesa, mesatarisht në 75% në 3 vitet e fundit. Lart mbi një ure kurudhore në dalje të rrethit arktik, punonjësit finlandezë të ndërtimit po punojnë fort për projektin që do të lehtësoj lidhjen nga Bregdeti Atlantik i NATO-s në Norvegji, me kufirin e ri që aleanca ndan me Rusinë. Ky segment i shkurtër është e vetmja lidhje kurudhore me Suedisë dhe Finlandës, teksa aleanca riformson strategjinë në përgjigje të agresionit rus, që asja në këto territore të reja dhe infrastrukturën e tyre i lejon aleatët të vazhdojnë dhe përmbajnë Moskën, dhe gjithashtu u jep shansin e paprecedent të trajtojnë të gjithë Europën veriperëndimore si një blok të vetëm, siç pohojnë për Reuters diplomat dhe ekspertë të sigurisë. Michel Maus, koloneli i ushtrisë gjermane, thotë se për NATO është e rëndësishme të ketë tani të gjithë pjesën veriore, për të parë atë si një bllok të tërë për të menduar mbi planet e mundshme të mbrojtjes. Finlanda mbështet fortë transportin detar për shumicën e furnizimeve, me të dhëna që sugjerojnë se gati 96% e tregtisë së jashtme bëhet përmes Baltikut. Nëse do të kishte një konflikt me Rusinë në detin Baltik, Rusia ka kapacitet të rëndësishëm ushtarak në Sankt Petersburg. Itinerari detar i përdorur nga NATO do të ishte vulnerabël. Lidhja kurudhore lindje perëndim për gjatë veriut do të hapte një alternativë që mund të rezultonte thelbësore, por ky rrezik mund të ulej kur Suedia të bashkohet NATO-s. Ritmet e rritjes së ekonomisë janë ngadalësuar ndjeshëm në 3 mujorin e parë të vitit, duke reflektuar pasojat që po sjell emigracioni i lartë që ka prekur konsumin dhe rritjen e çmimeve. Në kontrast me këtë tendencë, ekonominë kanë mbajtur në këmbë pasuritë e paluajtshme. Rritja e tregtisë, hoteleve dhe transporti, një tregues i konsumit, ka qenë minimal, ndërsa industria ka rënë duke reflektuar konjunkturën e pafavorshme ndërkombëtare,
për çmimet e rritjes dhe shtrejtimin e kostove të bizneseve. Instat bëri të ditur se produkti brendshëm bruto në 3 mujorin e parë të vitit 2023 vlerësohet me rritje për 2.72% kundrejt 3 mujorit të 2 të vitit 2022. Ky është ritmi më i ulët i rritjes që nga 3 mujori i 3 i vitit 2020, kur vendi po vuante pasojat e pandemisë. Degët kryesore të ekonomisë për 3 mujorin e parë të vitit 2023, krahasuar me 3 mujorin e parë të vitit 2022, shfaqen si më poshtë. Aktiviteti i bujqësisë, pyjeve dhe peshkimit pati një rritje me 0.04%. Aktiviteti i industrisë, energjisë dhe ujit pati një rritje me 1.23%. Aktiviteti i ndërtimit pati një rritje me 4.54%. Grupi aktiviteteve tregti, transport, akomodim dhe shërbim ushqimor pati një rritje me 3.52%. Grupi aktiviteteve informacioni dhe komunikacioni u shfaq me një rritje prej 6.29%. Aktiviteti financiar dhe i sigurimit ka shënuar një rritje prej 5.15%. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka konfirmuar se BE-ja ka vendosur të zbatojë një sër masash kundër Kosovës për shkak se ajo nuk ka ndërmarrë hapat e nevojshëm për depërshkallëzim të situatës. Ai tha se puna organeve të marrëveshjes së stabilizimit asocimit është pezulluar përkohësisht, se është vendosur që Kosova të mos ftohet në ngjarje të nivelit të lartë, se vizita dypalëshe do të ndërpriten, përveç atyre që synojnë zgjedhjen e krizës në veri të Kosovës në kuadër të dialogut me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Programi i fondeve për Kosovën në kuadër të ushtrimit programi IPA 2024 është vënë gjithashtu në pritje. Stanom Herët kishte njoftuar se i dërguari posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak do të vizitojë Beogradin dhe Prishtinën, dhe se pritet që gjatë vizitës të diskutohet për qetësimin e tensioneve në veri të Kosovës dhe vazhdimsinë e dialogut. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak do të vizitojë sot Kosovën. Tensionimi i situatës në veri, masa ndaj Kosovës dhe mundësia për të dalë nga kriza kanë bërë që Lajçak të vi sot në Kosovë. Vizitë kjo e dyta brenda një periudhe të shkurtër. Në orën 15 presidenti i Republikës së Kosovës Vjosa Osmani pret në takim përfaqësuesi special të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, thuhet në njoftimin e zyrës informimit të presidencës. Ndryshe Bashkimi Evropian ka marrë disa masa ndaj Kosovës për shkak se ka konsideruar se nuk e ndërmarrë veprime për shtensionin të situatës në veri të Kosovës. Siç është thënë në kuadër të masave që janë marrë shpenzullimi i përkohshëm i punës i organeve të marrëveshjes së stabilizimit asocimit, Kosova gjithashtu nuk do të ftohet në ngjarje të nivelit të lartë, dhe vizita dypalëshe do të pezullohen, përveç atyre të fokusuar në adresimin e krizës në veri të Kosovës, në kuadër të dialogut të lehtësuar nga BE-ja. Këshilltarja lokale e Bashkimit Evropian Kati Schesenberg ka thënë se duhen njerëz të rinj nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si ndërmjetës në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Ajo ka kërkuar që ata të jenë të njanshëm në procesin e dialogut mes të dyja vendeve. Së pari na duhen njerëz të tjerë nga SBA dhe BE për të mbështetur dialogun. Ata nuk duhet të jenë të njanshëm, por më tepër interesat e njerëzve duhet të merren parasysh më shumë se sa interesat e një grupi të vogël politikanësh dhe biznesmenësh. Nuk duhet të kenë më kapje konstruktive të vjetra, siç është asociacioni i komunave, ka deklaruar Schesenberger. Ajo ka treguar edhe mënyrën përmes së cilës sipas saj mund të gjetet një zgjidhje respektueshme edhe nga Serbia. Gentian Betja ishte objektivi i atentatit të kryer mes natën e dieshme në Fushkruj, ku pa jetë mbeti kunati i tij Ramazan Sino 29 vjeç dhe i plagosur mbeti djalë i mitur i Shënjestrës, Alvi Betja 13 vjeç, por kjo nuk ishte hera e parë që Betja i shpëton një atentati të orkestruar enkas për të. Në shtator të vitit 2016, Betja i shpëton një shpërthimi me lëndë eksploziv në mjetin e tij ku mbeti i plagosur. Janarin e vitit kaluar, Betja ishte gjithashtu objektivi një atentati në Fushkruj. Në janarin e 2022-shit, ai po udhëtonte me makinë së bashku me Klodian Strafukën, kur drejt automjetit të tyre u qellua me armë. Betja mori plag në krah dhe si pasoj humbi kontrollin e mjetit duke përfunduar jashtë rrugës. Betja dyshohet dhe si autori i vjedhjes së automjetit me cilën u bë vrasja e kryekomisarit Dritan Lamaj. Por së bashku me Enver Safukën, Betja mori pavajsin nga gjykata e Durrësit për mungesë provash si autor të vjedhjes së mjetit të përdorur në vrasjen e komisarit në Tiranë në vitin 2013. 15 muaj pas këtij vendimi të gjykatës dhe 2 vjet pas vrasjes së Lamajt, në shkurt të 2015-s, Safuka u rrëmbye nga persona të paidentifikuar dhe ngjarja mbetet ende e pasbardhur. Me rastin e festës e Vivodanit, pak ditë më parë, vizita djalit e Aleksandr Vučić dhe një kontroll nga policia e Kosovës u kthye në mollë sherrik, sepse presidenti Vučić tha se djali i tij është kështrajtuar nga policia e Kosovës. Shkrimtari i njohur shqiptar Naser Aliu e përshkruan ndryshe ngjarjen. Ai ka kushtuar presidentit Srem një shkrim të gjatë kritik ku thotë se një baba normal nuk dërgon djalin e vet aty ku ka kryer gjenocid.
Nëse e dërgon dhe je i bindur se atje nuk mund të ndodhë asgjë, atëherë ti djalin ose nuk e do fare ose e rrezikon qëllimisht, ose i beson kulturës së lartë të mos hakmarrjes tek ai popull. Një baba që mburret me rrezikimin apo me flijimin e djalit, psikopat të tillë ka edhe tek ne, kudo. Djali Vučićit për fat të keq ishte vetëm viktimë manipuluar e babait dhe ardhja e tij për të provokuar tregon helmimin që ja ka shkaktuar prindi. Policia e Kosovës bëri një gabim, ajo është dashur vetëm ta ruaj qunin, por jo të detyroj për të zhveshur fanelën. Normal, nuk është Vučić ai kërcënon me lutë dhe pas 13.500 shqiptarëve të vrarë nga armata e tij dhe pas 20.000 grave të përdhunuara dhe pas dëbimit e 50% të popullsisë shqiptare të Kosovës dhe pas 100.000 shtëpive të djegura. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e tha pas takimit me kryeministrin e Holandës Rutte dhe atë të Luksemburgut Betel se kanë qëndrime të ndryshme për situatën në Kosovë, por ai ka theksuar edhe që gëzohet se bashkëbiseduesit kanë qenë të sinqertë. Duke përmendur deklaratat e kryeministrit holandez për sulmet ndaj gazetarëve, por jo për arrestimin e serbëve, sipas Vučić, kjo tregon pozitën e vështirë të Serbisë. Ai gjithashtu ka thënë se Holanda dhe Luksemburgu duan të kenë marrëdhënie më të mira, por me sa duket nuk ka nevojë të dinë çdo detaj për Kosovën. Nga ana tjetër, kryeministri i Luksemburgut është shprehur se është e rëndësishme të qetësojnë tensionet në veri të Kosovës dhe se deeskalimi është në interes jo vetëm të rajonit, por dhe të Bashkimit Evropian. E përditshmja konservatore gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung ka botuar një koment në të cilin thekson se krizat në veri të Kosovës dhe në Bosnjë e Cerkovin, ku lideri serbe Milorad Dodik po përpiqet të dëmdojë këtë vend, janë të ndërlidhura mes vete. Sipas gazetës, Serbia po teston kufijt sa larg mund të shkojë dhe Beogradi nuk ka hequr dorë nga Serbia e Madhe. Ky projekt tani mban vulën e një nocioni tjetër, atë të botës serbe, një formulim jo rastësisht i huazuar nga modelet ruse. Media gjermane nënvizon se nga njëra anë Serbia aktualisht është duke e furnizuar Ukrainën me armë, prandaj Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara nuk janë të gatshme t'i bëjnë asaj presion, kurse nga ana tjetër qeveria e Kosovës nuk po i lexon siç duhet shenjat e kohës. Teksa raportet me SBA-n, mbrojtësen më të rëndësishme të projektit të shtetësisë së Kosovës, kanë arritur pikën më të ulët. E përditshmja konservatore gjermane shkruan se në Washington dhe Bruxelles ekziston pikpamja se pakicës serbe në Kosovë duhet i lejohet themelimi një bashkësie komunash për të vetë qeverisur jetën e përditshme, sipas edhe marrëveshjeve të nënshkruara në vitet 2013 dhe 2015 nga paraardhësi Albin Kurtit, i akuzuar për krime lufte, Hashim Thaçi. Gazeta thekson se pranimi i asociacionit të komunave serbe është i vështirë për Kosovën, sepse Prishtina me të drejtë mund të pyes se çfarë fiton Kosova si kundër shpërblim nëse edhe njëherë i zgjeron të drejtat. Shqetësimet në Prishtinë se asociacioni mund të paraqesë rrezik, ashtu si dhe Republika e Serbëve në Bosnjë, sipas gazetës gjermane janë të tepruara. Pakica serbe në Kosovë numerikisht, thot gazeta, nuk e ka fuqin të shkatërrojë shtetin kosovar. Ministri punëve të jashtme i Serbisë, Ivica Dačić, ka vlerësuar se apeli listës serbe drejtuar qeverisë së Serbisë për shpalljen e forcave speciale të policisë së Kosovës në veri si organizat terroriste është një mesazh politik që kërkon reagim nga Beogradi zyrtar. Dačić tha se struktura aktuale politikanëve në Prishtinë ka rrjedhur nga organizata terroriste UÇK dhe theksoi se ajo linjë ka qenë e pranishme në Kosovë për shumë vite. Edhe qeveria amerikane kishte UÇK-n në listën e organizatave terroriste, por më pas ata transformuan qendrimin e tyre, tha Dačić. Ai ka vlerësuar gjithashtu se qëllimi i Prishtinës është që organizatat caktuara nga veri i Kosovës të shpallë terroriste për të shkaktuar frikë dhe shpërngulje të serbëve nga ajo zonë. Kjo hap gjuetinë e shtrikave për serbët. Ata mund të shpallin terroristë të gjithë njerëzit tanë në veri të Kosovës, tha ministri i jashtëm serb. Duke komentuar deklaratën e kryeministrit Kosovës Albin Kurti se në veri janë identifikuar 45 persona të organizatave terroriste mbrojtja civile dhe brigada e veriut, Dačić pyeti nëse kjo është edhe rruga e drejtë e normalizimit të raporteve Kosovë-Serbi. Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka thënë se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është bërë pishman që i ka thënë po marrëveshjes bazike të arritur në Ohër. Sipas kryeministrit, tashmë ekziston një marrëveshje për normalizim ndërmjet dy vendeve, e cila vetëm se tani duhet zbatuar.
Për normalizim na duhet me njerë zbatimi marveshjes. Kemi marveshje me Serbin, një arritje shumë e madhe Brukselit, ka deklaruar Albin Kurti, teksa dhe ka theksuar në ligjerat të drejt. Aleksandar Vučić është bërë pishman që i ka thënë po marveshjes bazike. Si pas kryeministrit Kosovës, thelbi çështjes është që ekziston marveshja për normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbis, por që marveshja nuk po zbatohet nga Beogradi. Kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, pas mbledhjes së Këshillit Drejtues të kësaj partie, ka treguar një sër veprimesh që do të ndërmarrë si parti opozitare ndaj qeverisë së Kosovës. Krasniqi ka kërkuar shpalljen e datës për zgjedhjet parakoshme, qoftë përmes dorëheqjes së kryeministit Kurti, qoftë përmes shpërndarjes së kuvendit. Ai paralajmëroi bojkot duke thënë se PDK nuk do të votojë në asnjë forum, asnjë ligj vendim apo rezolutë dhe marrëveshje. Kreu i PDK-s deklaroi: "Nga sot shkëpusim dhe pezullojmë çdo lloj komunikimi zyrtar me kryeministrin Kurti dhe presidenten Osmani, përveç në situata emergjente dhe për të diskutuar mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme të përgjithshme." Krasniqi gjithashtu u shpreh se Kosovës i duhet një lëvizje e përgjithshme për të ndaluar rrënimin që po i bën asaj Albin Kurti. Si pas gazetës Gjermane Bild, Bashkimi Europian duhet të pyes veten nëse sankcionet e vendosura ndaj Kosovës janë proporcionale. Të kërcënosh Kurtin me sankcione dhe të lësh Serbin Milorad Dodik, njeriu më të afërt të Putinit në Europë, të papenguar në demontimin e Bosnjës, është qasje jo e bindshme. Duke treguar për kundërshtit e kryeministrit Albin Kurti ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, gazeta Gjermane shkruan gjithashtu se qortimet e buta të perëndimit vetëm sa e trimërojnë Aleksandar Vučićin, të ndërsej uliganët e tij kundër ushtarëve të NATO-s në veri të Kosovës. Në shkrim theksohet po ashtu se jo të gjitha kritika ndaj Prishtinës janë të bazuara. Albin Kurti disa herë është treguar i gatshëm të nënshkruaj marrëveshjen e negociuar mbi normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Vučić ka refuzuar sepse ka pak arsye të friksohet. Paralajmërimi se ai po rrezikon perspektivën europiane nuk funksionon, pasi ai e di se Bashkimi Evropian nuk ka oreks për momentin për pranimin e anëtarëve të rinj, shkruan e përditshmja gjermane, duke vënë theksin te fakti se një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë nuk pritet të arrihet së shpejti. Kur Greqia dhe Maqedonia e Veriut e zgjidhën konfliktin për emrin, kjo nuk u arrit fal BE-s, por fal qeverive në Athinë dhe Shkup, të cilat vërtet dëshironin një pajtim, thuhet në mbyllje të editorialit të Bild. Kreu i Komisionit Parlamentar të Serbisë për Kosovën, Milovan Drequn, tha se kryeministri Kosovës Albin Kurti thjesht po zbaton qëllimet e perëndimit, duke përfshirë synimin që Serbia ta njohë Kosovën si shtet. Ne ende nuk po e kuptojmë se perëndimi politik është ende në luftë me Serbinë dhe se gjithçka që po ndodh tani është vazhdimi i bombardimeve kriminale të NATO-s, por i veshur me një mbulesë tjetër, tha Drequn në TV Ping. Kurti tha ai është një mjet dhe instrument për zbatimin e kërkesave dhe interesave të Shteteve të Bashkuara si dhe Bashkimit Evropian. Dallimi vetëm midis Prishtinës dhe perëndimit sot është në disa lëvizje taktike, ndërsa gjithçka tjetër është e përbashkët, theksoi kreu i Komisionit Parlamentar të Serbisë për Kosovën Beograd. Drequn gjithashtu u shpreh se perëndimi dhe Kurti kanë synim identik, njohjen e Kosovës nga Serbia. Kryeministri Albin Kurti nuk po e fshek këtë fakt. Ai dëshiron të afus shtetin e rem edhe në OKB, sepse pa këtë, ata në asnjë mënyrë nuk mund të kenë një Kosovë në kapacitet të plot në aspektin e ligjit ndërkombëtar dhe nuk mund të bëjnë këtë pa arritje në një ndonjë lloj marrëveshje përfundimtare me Beogradin, deklaroi Milovan Drequn. Kryeministri holandez Mark Rutte ka thënë se është i domosdoshëm deeskalimi i situatës në veri të Kosovës. Gjatë një konference të përbashkët për shtyp me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe me kryeministrin e Luksemburgut Javier Bettel, Rutte theksoi se Luksemburgu dhe Holanda kanë vendosur të punojnë së bashku dhe të angazhohen në punë me vendet e Ballkanit Perëndimor. Ne jemi të vendosur të forcojmë lidhjet tona. Tensionet në rritje mes Serbisë dhe Kosovës na kanë shqetësuar. Dhuna ndaj civilëve, pjesëtarëve të KFOR-it dhe gazetarëve është shqetësuese, ka deklaruar Mark Rutte. Ai gjithashtu theksoi se marrëdhëniet e qëndrueshme mes Serbisë dhe Kosovës janë thelbësore për perspektivat e progresit të mëtejshëm në integrimin e Europian.